Keni depozituar kallëzim për çfarë sot në prokurorinë e Tiranës? Pas njoftimit të medias për shoqatat e paligjshme, do mi kallëzim penal në prokurori pikërisht për këtë çështje. Pra bëmi kallëzim penal për shoqatat e paligjshme, pas njoftimit që morën në media që bëhet fjalë për një situatë të tillë. Kaq. Por kundra kujt? Kundra Federatës Shqiptare të Futbollit? Shoqatat e paligjshme të paregjistruara në gjykatë dhe antarët të asambles të Federatës Shqiptare të Futbollit. Pikërisht për këtë bëm një kallëzim penal sot. Çfarë kërkoni ju nga prokuroria? Çojmë. Ndërsa federata ka deklaruar se janë të fishme ato. Është barabart me këtë shoqata në asambles i klubit flamurtarit. Nuk kam koment për të bërë fare. S'kam asnjë koment për të bërë. Thjesht prisni që të ndodh. Fjalën e ka prokuroria tashmë. Keni hapa të mëtejshme? Ky është hapi i parë i dukshëm, ka hapa të tjerë. Jeni sigurt për këtë. Pra flasim për një futboll të pastër që nuk ka një institucion të pastër. Mirupafshim.